Mes të vitit kaluar hyri fuqi ligji që tashmë vigjohet nga do 2020 me këtë term. Dhe përgjatë të gjysmës dytë vitit dhe në muajt e parë të vitit u bë pajisja e atij ligji me aktet dhe ligjore, me vendimet e qeverisë që e bëjnë të zbatueshëm. Tashmë në një farë mënyrë mund të themi qeveria dhe parlamenti e bën detyrën e tyre. Kanë pajisur kadastrën me një legjislacion të përgjithshëm, të saktë, të thjeshtë dhe të zbatueshëm. Detyra tani mbetet e gjitha tek kadastra për ta bërë këtë legjislacion ta aplikojnë në terren. Për fat të mirë, prishpëria e njerëzve është e jashtëzakonshme. Unë shoh nga ankesat, nga kërkesat, nga letrat që vinë në kadastër, në qoftë në lojën qendrore, qoftë për drejtoritë rajonale, me kërkesat që tani është ligji presin shumë më tepër. Dhe në një farë mënyrë mund të them që neve që vjet që në gjysmën e dytë të vitit kaluar zgjuam nxorëm shejtanin nga shishja. Kuptimin që moria e 10 mijëra për të mos thënë 100 mijëra, sepse janë mbi 200 mijë familje që ende nuk kanë marrë certifikatën e tokës, që e kishin fjetë mendje që nuk merret dhe rinin atje në shtëpi me pa shpresë për ta marrë ndonjëherë, në momentin që u bë legjislacioni i ri, tani të gjithë u zgjuan dhe nga një anë ne ndihemi të përkëdhelur se të tregon që njerëzit kanë besim dhe pa afrojnë, por nga ana tjetër është rritur shumë presioni i njerëzve. Tani vim ke takimi sot. Takimi sot në shpikërisht me të gjithë drejtoritë e veriut të Shqipërisë për të bërë një trajnim dhe koordinim të mënyrës se si do veprohet, si po veprohet dhe si do veprohet në të ardhmen nga gjithë problemet që kanë lindur në këto muaj të parë zbatimit të ligjit. Në zbatimin e këtij ligji janë të gjithë drejtoritë e veriut, përfshirë drejtorinë e Shkodrës, zyrat e Maksimit të Madh, të Pukës, drejtoria e Lezhës, zyrat e Kulbinit, zyra e Mirditës, drejtoria e Kuksit, Hasit, Tropoja, Dibra, Mati dhe Buqiza. Për gjithë drejtoritë e veriut do ta ndajmë në 3 bloqe: Shqipërinë e veriut, Shqipërinë e mesme dhe Shqipërinë e jugut. E nisëm me Shqipërinë e veriut, sepse problematikat me tokën i ka edhe më të ngatruara. I ka më të ngatruara sepse nuk në përgjithësi nuk janë nënshtruar as zbatimi i ligjit 7501 e shumë problematika tjera. Kjo është logjika e këtij trajnimit të sotëm. Zoti Lame, nga Partia Demokratike kemi akuza se në periudhën e zgjedhjeve një votë po shpërndet një legalizim. Në përmjet Partia Demokratike, në përmjet zonës Albanavotës. Mjaftoj të tregoj grafikun e legalizimeve dhe grafikun e certifikatave të tokës gjatë vitit fundit, që nuk ka asnjë ndryshim në rritje ose në zvoglim. Është absolutisht i njëjtë, që do të thotë nuk është se dikur ne bënim 100 legalizime në muaj dhe tani po bëjmë 1000 për fushatën. Kadastra prodhon rreth 2400 deri 2600 legalizime në muaj, aq vazhdon. Edhe marsi u mbyll me 2600 diçka legalizime. I gjeti ritëm është edhe për shërbimet kadastrale që janë po aq të rëndësishme dhe po aq të interesuara për qytetarët. I gjeti ritëm është edhe për certifikatat e pronësisë të tokës bujqësore. Mjafton t'ju them që në vitin e kaluar ne pajisëm 18.700 familje bujqësore me certifikatën e tokës. Në 2019 kanë qenë vetëm 8.000 dhe në parë 2019 ka është e kotë të them se këmë bëhet fjerë për shifra me disa qindra. Ritmi i vjetëshëm, pra që arritëm 8.700, i lidhet direkt me faktin e hyrjes fuqi të ligjit të ri që thjeshton procedurat. Dhe thjeshton procedurat, por ama qoj dhe sinjalin të njerëzit që ky ligji i ri ka filluar të funksionojë. Dhe kjo bëri që të rritet edhe më shumë pritshmëria dhe kërkesat e njerëzve ndaj nesh. Por më tepër që është fare e dukshme me qënë se aplikimet, qoftë për legalizimet, qoftë për tokën bujqësore, qoftë aplikimet kadastrale, bëhen online, dhe online ke, po të ishke i Elbenia, nuk kanë në një kutisë që thuhet jeme për sëmë ose me për dëmë, dhe përgjigja është po online, që nuk ka si mënyrë të identifikohet se me kë është Hallexhiu. Hallexhiu ke i Elbenia ka vetëm një formular aplikimin, që të regon që është një qytetar që ka këtë hall dhe i përgjigjet po në rrugë elektronike hallit vetë. Qytetarë, po procesin e legalizimit në zonën e Ranës në Mjetë? Po.
atje nuk ka legalizime. Shkot, mos nga trojmë procesin legalizime dhe me procesin e tjera të registrimit tokës, apo të që janë proceset 30 vjeqare. Procesin legalizime ka një ritëm standart të vetin që vazhdojnë edhe këto muajt dhe shkoni edhe në muajt vazhdim, do këtë të njëtin ritëm. E vetë një ndryshim që do ishte nëse zbatojmë atë që quajt nëse program të të bës, që thonin që do anullojmë ligjin 20-20, që do ishte marrëzia më e madhe dhe është një nga arsyet që pse na shtuar neve aplikime, sepse njerëzit kanë dëgjuar këtë historinë që do anullohet ligji dhe i ka kapë merë dhe na vinë na thonë që pse që duan ta mbaroj tani të regjistroj tokën se pale se çfarë bëhet më mbrapa. Ai ligj është zgjidhja e gjithë problemeve 2020 dhe do vazhdoj të funksionoj me të njëjtin ritëm edhe më pas. Rana hedhur nuk është çështje legalizimi, është çështje regjistrimi të tokës, ku janë gjithë mishmashet e mbivendosjeve në vite të titullit ndryshim të pronësisë. Aty ka toka që mund të regjistrohen, aty ka toka që nuk mund të regjistrohen dhe nuk do regjistrohen kurrë, sepse janë në vijën e parë të bregjetit, aty ka edhe toka që do ka midis palës që do shkojnë pa tjetër në gjykatë të zhjidhe në vijën tjetër. Ka një problem në zonë në arkeologjike, të që dhe ka shumë në time, të cilat disa e në proces të kërëtimi, disa nuk të që ka do bërë? Objektet që adhe 2020 ka edhe një zgjidhje përfundimtare dhe të objekteve të nuk mund të legalizohen. Edhe kjo është e prapë e pamë publikun në sy dhe kemi thënë gjithmonë, ka një kategori objekte që nuk mund të legalizohen dhe e din dhe vetë që nuk mund të legalizohen dhe edhe juve po t'ju shpjegoj, edhe bashkë po ta flasim me po ta vëmë gishtë mbi një pjesë të mi këto objekte, do thua që po nuk mund të legalizohen. Zonat mbrojtura në anës rrugëve kështu me radhë. Por ama ligji ka dhënë zgjidhjen për to. Ka dhënë zgjidhjen që është krijimi një regjistri i cili është sapo është krijuar dhe shpresoj të mos ta thonë për këtë tani që po e bëri për fushatën, sepse regjistri e parashikon ligjin, që ku do regjistrohen të gjithë objektet që nuk mund të legalizohen, por ama ata regjistrohen me madhësinë e tyre dhe përfitojnë në momentin që arrin projekti, zbatimi i projektit në atë zonë, ata dëmsh problem për investimin e bërë. Nëse toka është e tyre, dëmsh problem edhe për tokën. Nëse toka është në ndryshim dhe kështë. Këtë e në fundë, në Sojani, në drejtori të gjyres, katastrale në kërbim, është... Atere, specialistët e kurbinit janë sot në marrin pjesë në trajnimin e sotëm. Nuk ndryshon asgjë nga marrëzit që mund të bëjë një drejtues apo kushdo tjetër qoftë person. Specialistët e kurbinit janë brenda në trajnim dhe do të çojnë frymën e zbatimit ligjit edhe në zonën e tyre. Faleminderit juve.